Shikoj së ndërruar, jemi rikthyer sërish në studio, sa po është bashkuar me mua avokati Altin Goxhaj. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Kënaqësi që jam përsëri. Faleminderit. Kemi pasur një javë goxha të ngjeshur sa i përket zhvillimeve nga arena ndërkombëtare, por jo vetëm. Si fillim do të doja që të ndaleshim tek zhvillimet në Rusi. Si keni parë? Gjithë shqiptarët kanë dhënë versionin e tyre dhe spori pa e dhënë. Më thënë, stafi ambasadës ruse është kënaqë këto 24 orë duke lexuar mira versione nga shqiptarët për ngjarjet në Rusi, por unë them në thelb, ky është një fenomen global që të gjithë njerëzit kudo në botë i kthyen syt nga Moska për të kuptuar se çfarë po ndodhte në varësi të preferencave të tyre dhe të mënyrës se si ata e shohin. Domethënë, gjithë bota i pati syt për 24 orë apo për 12 orë, për të qenë më sakt, në drejtim të Moskës. Arsyeja ishte shumë e thjeshtë, sepse diçka që nuk pritej, po ndodhte. Një situatë e brendshme mund të prodhonte një situatë si që ndryshonte gjithë historinë e botës nga kjo çast e në të ardhmen, por në fakt rezultoi që gjitha ishte një si thosh flus sapuni, për shkak se e gjithë ngjarja siç ndodhi, siç vajti, bënte shumë logjik që do shkonte në këtë formë. Gjithkush pati një pritshmëri të ndryshme. Unë me dy fjalë ta përmblidhja që nuk mundet që guzhinjeri Putinit, e them këtë gjë, ky ka qenë guzhinjeri Putinit, kryetari i Wagnerit, kreu i Wagnerit, që të mund të rrëzonte një regjim, sepse në një çast caktuar, në një moment caktuar, ai me forcat e veta mund të prodhonte revolucionet e torit vitit 1917, që të rrëzonte carin rus, siç ndodhi në 1917, në kohën e Leninit. Sepse janë kushte tjera, situatë tjetër, ka një realitet krejt tjetër dhe ajo që është më e rëndësishme është për të kuptuar që në këtë moment Putini, pavarësisht se njerëzit thonë që doli më i dobët dobësia Putinit, në fakt unë mendoj që pavarësisht se si ka ndodhur ngjarja, ka një teori konspiracioni apo jo brenda të fshehur, pra ndonjë skem konspirative brenda, në thelb unë di që sot Putini i thot botës dhe bota e shef Putinin si një realitet më i qëndrueshëm, më stabil se çdo të ishte një Rusi në kaos. Çfarë do thotë një Rusi në kaos? Do thotë që kontrolli mbi armët bërthamore jet i paqartë. Do thotë që bota do vendosësh një alarm, po të ndodhte në një përplasje armatosur në Rusi. Bota do ishte një alarm të nivelit më të lartë, por shkak se askush do e dinte se si mund të përfundonte kodet bërthamore në duart e kujt dhe drejtuar kujt. Që do thotë bota në këndvështrimin tim mësoi që më mirë Putini se sa dikush tjetër që nuk e ka në kontroll situatën në një vend kaotik. Çfarë do të ndodhte në Rusi nëse do kishim një përplasje të armatosur të palëve të ndryshme, ku njëra palë ka kontroll bërthamor, por mund ta ketë dhe pala tjetër, por mund ta ketë kjo palë në dëshpërim e sipër mund ta përdori, që do thotë bota filloi të kuptojë që një Rusi në kaos është shumë më keq se një Rusi në kontroll. Dhe kjo ka qenë një teori e vjetër, amerikane, që ata kanë qenë shumë qartë dikur, që më mirë një Rusi e qëndrueshme se një Rusi në kaos. Elementi dytë, sot Putini, për mendimin tim është më afër pranimit të një paqe ndërkombëtare nga ana e botës sesa e Putinit. Putini gatshëm është një njerëz situatë kjo, se në fundit le verdikat çka marr ka marr. Që do thot bota në këtë moment mund të justifikohet që situata e paqëndrueshme në Rusi mund të ketë pasojë të tmerrshme globale dhe në këtë moment duhet të gjejmë një gjuhë për të bërë një paqe, për të garantuar të paktën një stabilitet ndërkombëtar që ka të bëjë me kaosin bërthamor që quhet. Paqartësia në këtë drejtim. Elementi i tretë është që ajo që ndodhi në Rusi është një situatë që dikush mendon se mund të përsëritet prapë. Në fakt ka një teori që thotë që Putini bëri viktimën për të marrë vesh se kush janë armiqtë e tij. Në sensin që dha një shenjë dobësie. Unë do të kujtoja një film që e kemi parë shumë vetë dhe shumë herë, filmi Gladiatori, kur këshilltari thot perandorit që është një lloj gjarpri, u i thot, që bën sikur ka ngordhur, që pret që t'i afrohen për ta ngrën ato që merren me kërma dhe ky i han. Pra për të mësuar kush janë tradhtarët. Dhe në këtë kuptim, ajo që ndodhi dje në Moskë rivitalizoi gjithë kundështarët e Putinit në komunikime etj. Çka do thotë që ata janë më vulnerabël se kur. Vetë kreu i Wagnerit u nis për në Bielorusi, në një vend aleatë të Rusisë, në një marrëveshje për të gjitha palët, por unë mund të them që në Rusi Wagner gëzon një reputacion jashtëzakonshëm, shumë pozitiv për ta, për shkak të
aspektit trimëror, aspektit show që ata bëjnë në përmjet grupit të aftë për të bërë veprime ushtarake të sukseshme etjere etjere. Por me dy fjallë për të mbyllur dhe thoja që bota ngriti sytë dhe veshët dje drejt Rusis, por në një farmase kuptoj që më mirë Putinin se sa një Rusin kaos. Dhe kur them bota e kam fjallën për Amerikën, e kam fjallën për Gjermaninë, për këto vëndet e rëndësishme, dhe natyrisht dhe për aleatet e Rusis e Kina, apo dhe për vëndet që janë në një raport përbashkë me gjitha palet si India e tjerë. Ne Shqiptarët, sa e reshofim Rusin e fort, është keq për ne, për faktin se situata jonë varet shumë nga interesi kombëtar që kemi lidhë me Kosovën, dhe një Rusi e fort është një Serbi e fort. Për të mbetur të këto zhvillime, një deklarat e bujshme ka qenë ajo e kryeministrit Vučić, i cili ka pretenduar se piku i përshkallëzimit të tensioneve në veriun e Kosovës nuk është arritur ende, dhe se kryeministri Albin Kurti dëshiron luftë. Si e keni parë? Un kam teorinë time që vi e them këtu çdo javë dhe në një farmase e kam hyrë detit në kom apo më saktë përbi murit me kokë. Sepse un s'kam asnjë leverdi personale që të godas Albin Kurtin. Përkundrazi, krijoi shumë reaksion këtë kategori njerëzish që kanë besim të madh ka Albin Kurtit. Por unë kam një raport me të vërtetën që kam sakrifikuar jetën time për këtë vërtetë. Kam që në vitin 2003 që jam përballë me një të vërtetë, në vitin 2007 që mora 2008 që mora vendimin që do luftoj për këtë vërtetë, që ka qenë e vërteta se si ka një agent kundër Shqipërisë, që këtë drejton Sorosi. Dhe megjithëse kam ditur që kjo ishte një të biesh murit me kokë, të përballesh me mafinë më të fuqishme, që këtu në Shqipëri kontrollojnë gjithçka, është një sakrificë. Sepse është sakrificë, sepse mundësia që ti t'ja dalësh është shumë e vogël në raport me atë të mos ja dalësh. Pra i bie që ti të thyesh kokën kur i bie murit me kokë. Po unë kam vendosur të bie murit me kokë. Kam jetë që i bie murit me kokë. Në rastin e Albinit kam qenë 2004 që kam bindjen time që Albini nuk është ai që thotë. Që Albini është një projekt, nuk ka një projekt. Nuk është se Albini ka një projekt. Albini është vetë projekt. Albini është një krijesë një agjende caktuar që për mua është anti-shqiptare. Natyrisht njerëzit tonë Altin çan këto që thua ti, kjo është çmenduri, kjo është ka mundësi, ai është një njerëz që po përballet ti vetë thua sovranizmi. Po kam një raport me të vërtetën, në të cilën si thosh, nëse do të ta dija dhe do heshtja, s'do kishte kuptim pse e bëj këtë luftë në Shqipëri pastaj. Po nuk qëndrova stoik në pikërisht atë që unë di dhe atë besoj. Dhe në rastin konkret, unë do të bëja thirrje gjithkujt që të bëj një bilanc. Të bëj një bilanc se ku është Kosova sot. Ku ishte Kosova para Albinit dhe Kosova e Albinit. Jemi sot dhe ne po flasim. Vučić pretendon se Albin Kurti do luftë. Un kam bindjen që nuk është kështu. Absolutisht nuk ka qenë asnjëherë kështu. Është më keq se sa kështu. Është Edi Rama, Vučić dhe Albin Kurti, që janë tre aktorë të njëjtit teatër, që drejton regjisori Alex Soros dhe George Soros. Në këtë teatr plani është soptimi i Kosovës. Ky projekt është i vjetër. Në vitin 2016 kur Sorosi vendosi raporte të rëndësishme me Serbinë për të ardhmen e Sorosit në Serbi, ku Serbia është një zonë shumë e rëndësishme për influencën e Sorosit, e cila si thosh një zonë që ka dhe një perspektivë e një qendre të rëndësishme shumë vjeçare për politikat e Sorosit në Europë, për shkak edhe të historisë që ka vetë Beogradi raport me të gjitha kryeqytetet e botës që nga koha Jugoslavisë e mësot, unë besoj dhe di me fakte se ka pas gjithmonë një plan që Sorosit martohet me Serbinë, me Beogradin, i duhet të çojë prik, paj, Kosovën, një copë Kosovës. Sepse kjo është e vetmja rrugë që ai të rrinë 100 vjet aty. Sepse këta janë serbë dhe kështu veprojnë me mirënjohjen e tyre në raport me shërbimet që u bën. Kujtojmë që varri i Esat Pasha Toptanit ndodhet në varrezat e ushtarëve serb në Paris. Dhe ata i respektojnë dhe ka rrugë, ka emra, rrugësh, për shkak se ai është gjendur në një moment vështirë atyre, por dhe sepse ai ka bërë një politikë favor të tyre. Ata e njohin, e shpërblejnë këtë gjë. Dhe në rastin konkret, Sorosi ka një plan për coptimin e Kosovës, quhet plani B. E vetmja rrugë, që i ka ngelur Sorosi për të realizuar këtë projekt, që coptimi i Kosovës, është që të detyrojë botën, të detyroj Amerikën që të pranojnë një fakt që nuk ekziston, që është i shpikur, i sajuar nga Beogradi, që serbët persekutohen në Kosovë, që serbët nuk mund të bashkëtojnë me shqiptarët, që Republika e Kosovës nuk është një republikë edhe për serbët. Dhe vetëm një rrugë, o t'i shpopullojmë
Kosovën nga serbët, i përzejmë serbët nga Kosova, i dëbojmë, një që është opcioni papranueshëm, apo jo. Ose aty ku janë serbët bashkë me tokën e tyre, shkëputen dhe shkojnë në Serbi. Sepse shqiptarët i përzgjuan. Këtë lojë mund ta luajë vetëm një njerëz Albin Kurti. Prandaj urrëzua Thaçi me shok, sepse ata ishin projekti A, plani A, akti i parë i teatrit. Ishte akti i marrëveshjes serbo-shqiptare, bim dakord. Serbët marrin pjesën e tyre, shqiptarët marrin pjesën e tyre dhe kështu coptohet Kosova, gjëja kompensohesh me një cop të vogël që i vihet nga zona e Preshevës etj. Etj. Domethënë, kur dështoi ai plan, diskutuai ai plan, futën planin B, që është plani që është i dhunshëm. Dhe duhet njëri i fort, një trim, një patriot. Ku është Albin Kurti? Dhe ky personi po e qar rolin e tij ditë për ditë, duke bërë çdo ditë atë që duhet të bëj, pikërisht për t'i dhënë serbit avantazhin maksimal. Dhe serbi ka nevojë për Albin Kurtin si thosh si peshku për ujë. Sepse pa Albin Kurtin serbët ta harrojnë përgjithmonë Kosovën. Po sqenjë si Albin Kurti, që ti mushi mendjen botës, që Kosova është një vend i cili është i papërshtatshëm për bashkëtesën e serbëve me shqiptarët, kjo nuk bëhet. E dyta, unë kam shpjeguar në këtë emision që në vitin 99, kur Miloševiçi dhe shërbimet sekrete po bënin planet për të ardhmen, duke ditur që Amerika e mori Kosovën, pra shqiptarët u shkëputën nga Serbia, e vetmja rrugë që thanë që të mundin Amerikën është që ata nuk e mundin dot vetë. Atëherë e vetmja rrugë është të prishin shqiptarët me Amerikën. Dhe Albin Kurti ka krijuar një klim jashtëzakonisht negative për këtë në Kosovë, duke i mbushur mendjen një pjesë të madhe të elektoratit dhe të popullit shqiptar të Kosovës, që Amerika do me të coptu Kosovë. Që është një gënjeshtër shumë e madhe. Po është e madhe pafund se gënjeshtër. Dhe mua vazhdimisht kur më thonë, po ja, Sorosi drejton Amerikën, Amerika do me të coptu Kosovën. Nuk është kështu. Amerika është perandori, nuk është një zyrë që me i komandë bënd diçka. Perandoria ka i grupim interesash, ka lobime, ka spektre, ka palë të ndryshme, ndërkohë që Kosova është çështje Pentagoni, nuk është çështje thjesht shpisëbar. Ka interesa që luhen më fort atje. Për të zhvendosur nga zhvillimet. Jo, më fat se këtu doja edhe një batutë thoja. Dhe un jam kam një dhimbje shumë të madhe, emocionale, por e them me shumë sinqeritet këtë gjë. Kur shoh Fedi Ram, shoh Albin Kurtin, shoh Vučićin, që të tre këta janë tre fitimtarë të mëdhenj, ne jemi tre humës të mëdhenj. Në fakt, ne shqiptarët jemi humës të mëdhenj. Këta janë fituesit të mëdhenj të gjitha historia. Sepse këta arritën me shumë sukses që të realizojnë objektivat e tyre personal, siç i kanë misionet e tyre, por ajo që unë shoh më dhimbje nga gjitha, është fakti që jo vetëm që kanë ndikuar që Kosovë të ketë një anti-amerikanizëm të përshkallëzuar, të padëgjuar ndonjëherë, por ata kanë këtuar të krijojnë edhe një përçarje kombëtare midis shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të Kosovës. Domethënë, po të shohësh reagimet e albinistëve, janë që ju shqiptarët e keni fajin, ju jeni kështu, jeni ashtu. Për a delmi sukses dhe Rama dhe edhe Albini, janë në fitore maksimale kundër nesh. Ata janë armiqtë tanë. Shumë e qartë. Doja të pyesja për zhvillimet në Partinë Demokratike për të zhvendosur nga ato të Kosovës në Shqipëri. Si e shikoni Partinë Demokratike? Është sot më e përçarë se kurrë sipas kundërshtrimit tuaj? Unë shoh që Partia Demokratike i përket së shkuarës, nuk i përket së ardhmes. Thjesht ata s'duan ta pranojnë. Po kapen fort, mbas një anije që po mbytet, ku secili merr kaj cop. Dhe secili përpiqet ta shtrëngojë fort atë cop se thotë që është vetëm atë cop që kam në jetë, s'kam asgjë tjetër. Sepse janë njerëz që kanë kruar jetën e tyre mbas asaj partie. Domethënë jeta e tyre profesionale, karriera, paraja, pushteti, varet gjithçka nga ajo parti. Dhe ata nuk mund ta lëshojnë atë karrikë që kanë. Dhe duke se cilit punuar për karrikën e vetë. Duke sikur i gjithë vëmendja është fokusuar vetëm tek Froni. Po vetëm ke halli i tyre, është ke, domethënë, po ta shoh gjithë betejën elektorale, politike, është e tillë që të gjithë po luftojnë për karrikën e tyre. Çdo thot po luftojnë gjithë për karrikën e tyre. Mendoj një grup karrikësh, të cilat si thosh po fundosen në det. Por secili do të marrë fort karrikën, se thotë me këtë karrikë unë pluskoj mbi ujë, s'është prej druri. Dhe gjithta luftojnë fort vetëm për kaq, për veten e tyre. Por vetja e tyre e përbashkët në këtë lloj formati është vetëm pamja e copra indesh të një kufome që po dekompozohet. Diku më shpejt, diku më ngadal, një copë më shumë, një copë më shpejt. Ajo që mua më ngjan një lloj kështu neverie të brendshme, është fakti që njerëzit fajtor që kanë prodhuar këtë rilindje duke mbajtur si pateric e tyre e rilindjes me opozitën e tyre fake, me opozitën e tyre të shitur, me opozitën e tyre servile, me opozitën e tyre të nivelit kioskës, të xhiros së vogël ditore, të pragmatizmit të vogël dhe ordiner, të gjithë bëjnë si heronj, të gjithë bëjnë si shpëtimtar, veç kur i shef televizor. Të gjithë patetik kështu sikur po shpëtojnë Shqipërinë. Po jo se ne un kam të drejtë ata. Në fakt gjithë janë fajtorë. Për shumë dy momente shumë interesante nga java. S'po merren me Sali Berishën dhe me Lulbashën. Po merren për shumë me Gazbardhin
nga një ran edhe me këtë, si quhet, Belind Këlliçi. Të dy këta personazhe, që e sollën këtë situatë kështu, i shef televizor duke folur për zgjidhjet e problemit. Këta duhet zhduken një orë më parë nga politika, me atë që kanë bërë, me atë që kanë arritur dhe me atë produkt maksimal që i kanë dhënë rilindjes. Erjon Velia sot është kryetar bashkie në Thonjza, fituesi i madh i zgjedhjeve që i mundi të gjithë, që është një gënjeshtë shumë e madhe, sepse ai kontrollonte këta si kukulla në bizneset që ai kishte krijuar me këta më përpara për t'i prodhuar këta në atë formë që ishin. Dhe këta tani flasin për shpëtim. Këta duhet zhduke një orë më parë nga sytë këmbën, ne zgjuti shohim më sorrëtrat e këtyre. Por këta janë heronj. Pse sa ajo parti është e ndërtuar në atë formë që nuk ka rëndësi se çfarë të keqë i bën ti popullit. Erë çme si kemi klanet e vogla, ne si lumi interesat tona, si bëjmë pazarin dhe si ngrem vlerën tonë në tregun e gjobave politike në raport me pushtetin dhe opozitën. Se si ne marrim dhe japim pazar. Pastaj kur kthehesh ke Lul Basha, ke parasysh unë këtë ve ky është televizioni që mund ka dhënë mundësinë në kohë censure të plot, që kam shpjeguar ka gjatë ka gjerë, që Lul Basha është një diversant i Sorosit, që nuk ikën nga ky vend, nuk zhduket nga ky vend. Pa e bo fije opozit, pa e garantu për gjithmonë rilindjen pushtet. Sepse ky është misioni për cilin ka ardhur Shqipëri. Për qëllimin tim. Do të thënë, ne kemi të bëjmë me grup diversantësh, networku të Sorës, Kosovë, Albinin, po Albin them unë, në Kosovë ti ke LDK-n, ti ke PDK-n, që kryetarët e tyre të bashkive, për që afohen me Alek Sorosi duke i shkuar vizit pas vizite, pas nga pas, për të rguaj, jam dhonë me Sorosi. Ati ishte kapur, pa ati e me 8 vjetë vonesë ka Shqipëria. Ata do e vuajnë këtë që vuajnë në sot, shpopullimin e tjere tjere, mas 8 vjetë është në këto përmase që i kemi ne. Kurse sot Shqipëria po përfundon, po më fja zyrat e reja Gjermane, politika e reja Gjermane, për emigracionin, kërkesa që ka Italia për punëtor, kërkesa që ka çdo vend për punëtor. Vel, unë nuk shof, si thush, unë e vetmja shpresë si shof Shqipëri, e vetmja gjë që shof, është fakti që në Shqipëri, në këtë moment, nga që jemi këshu në Titanic që po mbytet, unë shof mundësin që ekziston, si e brëndshme, si antikorp, shoqëror, që një kategori njerëzish, intelektual, njerëz si thush që ja kanë dalë vetë, të cilët mund të grumullohen, mund të bashkohen, mund të, si thush, bëjnë një çet intelektual, të që thoshte, Azef Plumi, që me andru troni këti populli, duhet i qetë intelektualesh, me formim për një morë, me e që për para. Dhe unë shofë që ka një tendencë, dhe unë jam shumë entuziast që, kur të mftosh herën e ardhshme, unë do kem një përgjigje dhe për këtë pytje. Do kem përgjigje që, a do ketë zhidhe Shqipëria? Unë me doj që po. Si e shikon një partinë demokratike në të ardhme? Unë se shofë arë, unë e shofë si një gjithë që zvoglohet dhe që qelë dynjan, si një gangren. Pse e shofë si të tjilë? Sepse nuk shofë asnjë element brenda saj, që ka të bëjmë me ndonjë antikorp të brendshëm për të mbijetuar nga ky kancer që e ka zënë, nga ky dekompozim, nga kjo gangrenë që e ka zënë. Sepse ka humbur misionin, ka humbur arsyen, ka humbur moralin, ka humbur identitetin, ka humbur gjithçka. E çka ka ngelur asaj? Vetëm lufta për kardike, për pushtet, që është më tepër luftë për një ndërmarrje që po falementon, ku secili zihet për të marrë kajcop për ta shitur për skrap. Dy tre fjalë të shkurtra edhe për arrestimin e kryebashkiakut të Kuksit, Safet Gjici. Unë kam qenë shumë i qetë në raport me këtë ngjarje, sepse kam ditur ngjarjen, si ka qenë, e vërtetë. Për shkak se jam dhe avokat dhe kam informacion si avokat. Mund të them që ai i fiksit, i vuri i gjobë kryetarit bashkisë Kukës dhe kjo goca shkoj atje. Ai bashkisë Kukës i pagoj lekët, por kur i morën lekët nuk i dhanë asaj gotës asi gjo. Dhe ngeli një kopje në treg. Dhe pastaj kur doli kopja, s'kishte më vlerë as e pagimi lekëve, as mos dënia gjë sepse plasi. Në moment, që u ngeli nder një gjë e tillë, natyrisht që ai njeri me atë video ku ka bëjë dhe me korrupsionin për shkak të tenderave të qendrave, ku një qend kushton më shumë se një njeri, sipas standardeve të rilindjes, unë më them me plot gojen që kjo është një histori shumë ordinere, shumë e rëndomt, që tregon që testosteroni dhe si thosh situata e jo erosi, se nuk është eros kjo. As pornografi do ta quaja. Kjo orgji e shëmtuar e pushtetit, drogës, paras, seksit dhe të keqes që ka zënë këtë vend, është momenti i dekadencës së rilindjes, është një lloj hubris që ajo po vetë shkatron vetveten nga brenda, por kjo nuk do thotë as pak që si thosh ne po shohim shpëtim. Përkundrazi, ata po e zënë gjithë Shqipërinë me dekadencën e tyre poshtë vetes tyre. Avokat, falenderoj që ishte me mua për të ndarë mendimet tuaja sa përket zhvillimeve nga arena ndërkombëtare, por edhe nga vendi. Falenderoj shumë për ftesën dhe shpresojmë që javën tjetër do të flas më shumë për shpresën. Të shpresojmë. Shikues të nderuar, ishim me avokatin Altin Goxhaj, do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare.